Dhe për të lënë pas zhvillimet rajonale, se në faktikisht kemi aq shumë për të folur për zhvillimet e brendshme dhe konkretisht për politikën në Shqipëri, ka shumë për diskutuar, unë do doja ta nisja me lajmin e fundit, që vjen nga gjykata kushtetuese, sa i përket pra një vendimi të rregullores së parlamentit, që me sa duket është marrë parasysh ankesat e deputetëve demokrat. Për çfarë bëhet fjalë për ta pasur më të pasqyruar edhe për publikun? Se ne dimë rregullore për përjashtimin. Se Kuvendi i Republikës së Shqipërisë në fund të vitit të kaluar ka ndryshuar e rregulloren e kuvendit mbi bazën e së cilit deputetët tani më pra me rregulloren e vjetër ka qenë që një deputet për trazira që shakton kuvend mund të dënohet maksimalisht 10 ditë. Po. Tani më rregulloria e re, sipas rregullorisë së re, deputetët mund të përjashtojnë 20, 30 dhe 60 ditë. Me 20 është provuar. Ka hyrë në fuqi pikërisht, do ta thoja. Masat me 20 deputet, opozita 45 deputet të opozitës e kanë çuar rregullor në gjykatën kushtetuese. Dhe duke se kur gjykata kushtetuese tani më është marrë në lëvizje, është vënë në lëvizje me vendimin e ditës së sotme, pra të 7 shkurt 2024, çështja ka kaluar në seancë plenare mbi bazë dokumentacioni. Pra nuk do të kemi një seancë me pal, pra deputetët e opozitës përballë deputetëve të panzhurancës, por do të bëhet mbi bazë të dokumentacionit. Nëse do ishte kjo e para sa do arrihe, se ne dim aksionin, po apo besoj këtu do t'i vlente opozitës. Gjykatë kushtetuese, pastaj. Do kishim aksion në gjykatë kushtetuese, por nuk do ndodhë kjo. Pra, po gjukata... besoj deputetve demokrat ose të gjithë demokratëve i Leverdis. Ju interesonte, kjo... por gjithsesi, edhe çështja tani më ka kaluar në seancë plenare, madje gjykata kushtetuese thot në fund se e për shkak të çështjes së rëndësisë së saj ne kemi vendosur për ta përshpejtuar, pra kanë lënë anash nëse mund ta quajmë disa çështje tjera për ta kaluar këtë rregullore. Është një lajm i mirë që gjykata kushtetuese ka marrë në shqyrtim pra për ta ndarë përfundimisht nëse dënimet e deputetëve me 60 ditë që është pezullim praktikisht dhe largim nga puna për 2 muaj janë kushtetuese ose jo, në përfundim të këtij shqyrtimi ne do të shohim se kush pal ka pasur të drejtë gjatë gjithë këtyre muajve. Dhe nëse ne marrim palën e opozitës dhe pikërisht kjo rregullore do të ndryshojë. Çfarë do të ndodhte me deputetët demokratë, të cilët janë shprehur se aksionin e tyre do ta vionin edhe me 60 ditë përjashtim? Do të ishte një aksion ndryshe nga çfarë kemi parë dhe nuk do të friksoheshin thojza për veprimet e tyre në parlamentin e Shqipërisë? Patyshim, unë mendoj që nëse gjykata shpallë si antikushtetuese rregullore në miratuar vetëm me votat e Partisë Socialiste, kjo do ishte fitoria e parë, nëse mund ta quajmë bruto e mirë dhe e prekshme e aksionit të opozitës, dhe pastaj do t'i motivonte demokratët për ta jo vetëm për ta vazhduar aksion, por edhe për ta agravuar ndoshta, sepse gjithkush do sakrifikohet 10 ditë, do thotë ok, unë do hyj në këtë aksion me 10 ditë, por nëse ke përballë 60 ditë përjashtim, pra ka demokratë janë friksuar një gjë pra ne kemi parë ka pas detajet që kanë ndikuar në aksionin e opozitës së Klajta, sepse ne kemi parë flakadan që nga dita që ka qenë në fuqi rregulloria e re. Pra ne nuk kemi parë flakadan, kemi parë pankarta, kemi parë ulërima që pra nuk mund të përjashtojnë 60 ditë, por nuk kemi parë flakadan siç ka ndodhur më përpara. Pra sigurisht që rregulloria ka ndikuar në aksionin e opozitës dhe vendimi i gjykatës kushtetuese do të ndikojë në aksionin e opozitës në parlament. Dhe për të rikujtuar dhe për shikuesit, në fakt, për përjashtimin janë 10 ditë për kreun e gruaj parlamentar, Partisë Demokratike Gazmend Bardhin, dhe 20 ditë deputetët Flamurnoka, Aslan Dogjani dhe Bledion Nalbati. Një vendim pra që sot është bërë publik, me gjitha të ne nesër kemi seancë plenare, çfarë pritet të ndodhë në parlamentin e Shqipërisë, cilat janë ndoshta edhe pikat kryesore të ditës. Po, në fakt janë përjashtuar ditën, se janë në këto momente janë 19 deputet përjashtuar. Bashkë me 4 pra bojnë 23 deputet të përjashtuar nga ana e opozitës dhe është pothuajse gjysma e grupit parlamentar, e cila nuk do jetë në seancën e ditës së nesërme. Seanca e ditës së nesërme, por ka deputet të tjerë që do të ndërmarrin aksionin. Do të ndërmarrin aksionin opozitar. Kemi emra, apo? Jo, nuk mund t'i themi. Nuk mund t'i themi, jo, me gjitha të zëndosha. Pasurisht që gjdo, sa her përjashtohet dikush, pra është grupi tjetër i cili është i gatshëm për ta vazhduar aksionin opozitar. Po ne kemi parë, pse nuk mund të themi, ndoshta deputetëve që i kanë marrë pjesë. Nëse mund të themi, nuk mund t'i dekonspirojmë ata që do të jenë mbetet për të në ballë të aksionit
opozitar, por e seansa ditës së nesme pritet sigurisht të ketë tensione brenda seansës, është një projektigj mjaft i rëndësishëm që do të votohet dhe do të kthehet në ligj ditës së nesme, është ligji i lojrave të fatit, i shumë diskutuari në Shqipëri, gjithsesi nuk ka nevojë për votat e opozitës, sepse është një ligj i cili kalon me 71 vota, pra vetëm me votat e qeverisë, kryeministrit të... Dhe do të kaloj sërish ky projekt ligj, siç kemi parë 3 muaj, parlamentin shqiptar, votimet projekt ligjeve brenda minutave, një seancë plenare mbyllur për 15-20 minuta. Kështu do të jetë dita e nesërme, pra nuk kemi më ato seancat ku diskutohet nga të dy palët pa shoranës. Ne kemi pas seancat që kanë gjatë edhe 48 orë pa ndërprerje. Ja? Po, pra ndaj po flasim. Janë të sushkuar, së pak të ndjerë në 3 muaj. Në këto momente. Po, nesër do jetë besoj një seancë e shkurtër, do të votohet ligji i lojrave të fatit që është një ligj mjaft i rëndësishëm, ndërkohë që javën në vijim, sigurisht që ka projekt ligje mjaft interesante dhe të rëndësishme që duhet të kalojnë nga parlamenti. Kujtojmë këtu protokollin mes Shqipërisë dhe Italisë për sa i përket emigrantëve, që tani më gjykata kushtetuese i ka dhënë okay-n dhe parlamenti pret që vendimit të zbardhë dhe të votohet në fletorën zyrtare dhe më pastaj të procedojnë me ratifikimin e saj në parlament. Dhe është një ligj amnistia penale, e cila duket sikur në panoramë të gjerë ka bërë bashkë opozitën dhe majorancën shqiptare, pasi edhe opozita në parim është dakord për amnistin penale, me amendamentet e saj, në Kele Dali Bejaj nga ana e Luzim Bashës ka parashtruar ditën e sot me disa amendamente që lidhen me protestuesit, Ferdinand Gjaferaj nga opozita tjetër ka parashtruar një tjetër amendament që ka lidhe pak a shumë është sikur i në Kele Dali Bejaj, dhe ka dhe Saljani, Ervin Saljani ka parashtruar amendamente, po pra në parimi bën bashk. Ajo që tha ditën e djeshme kreu grupi parlamentar Gazmend Bardhi, tregon sikur nuk do të ketë duket një konsensus të paktën grupi Bardhi Berisha për ta votuar amnistin penale, pasi zoti Bardhi tha se derisa që të çet situata në parlament nuk do ketë asnjë votim para se janë pro amnistis. Gjithsesi unë besoj që dhe amnistia do të kaloj pasi pavarësisht që duhen 84 vota, por Rama, pra Partia Socialiste, Partia Socialdemokrate e Tom Doshit dhe Partia Demokratike e Zotit Basha, pra të gjitha së bashku i arrin 84 vota dhe sigurisht që janë votat për të votuar edhe amnistin penale. Dhe nuk mund të lëm pa diskutuar pikërisht reformën zgjedhore. Pra të gjitha seancat që kemi parë kanë dështuar, pritet që të zhvillohet një mbledhje online, çfarë na sjell edhe një herë nga kjo ngjarje e rëndësishme pa diskutim. Mbledhja online është në ditën e premte, qarta dhe ka tani më një krizë edhe mes Damian Gjiknurit dhe Enkeleda Libeajt, edhe dita e premte nuk është e sigurt që do të bëhet mbledhja, pasi Enkeleda Libeaj ditën e djeshme në grupin e WhatsAppit të reformës, ka thonë, ai kishte pra, ka thënë që nuk kam dakordësi për ditën e premte, pra ishte për të mbajtur ditën e djeshme. Zotja Libea i kërkonte që mbledhja të mbahet në mënyrë sa më të shpejtë të mundshme, pasi të kuptojmë që jemi në fazën kur duhet të raportojmë dhe të japim mendimet e tyre organizatat të shoqërisë civile. Është një proces i gjatë. Dhe s'kemi kohë? Pikrisht, pra, të doja të thoja. Është një proces i gjatë, ende nuk është marrë opinioni të gjitha partive politike, pra ne sot nuk e dimë se është qëndrimi i Partisë Socialiste për reformën zgjedhore. Pa reforma zgjedhore, deri tani ka vetëm dy parti kanë paraqitur projektet e tyre se si duhet duket reforma. Pra është Partia Demokratike e Zotit Basha dhe Lëvizja e Legalitetit, të cilët kanë dhënë opinione dhe kanë paraqitur amendamentet e tyre. Ne nuk e dim asnjë parti tjetër çfarë mendimi ka. Do duhet të mbledhë bar gjithë opinionet e këtyre partive, organizatat e shoqërisë civile dhe më pastaj nga ekspertët të nisë hartimi i draftit të reformës zgjedhore, që është një punë kolosale në vetë, është një punë e vështirë, por që do dhe dakordësia, ashtu si që ka thonë më herët ambasada Shtetet Bashkuara të Amerikës, ose BE dhe Bashkimi Evropian, që një reformë mirë në reformën zgjedhore e mirë kërkon një gjithë përfshirje. Po, dhe unë doja të ndaleshim pak edhe tek data 20 shkurt, të pak të në kështu është bërë me dije nga ish-kryeministri Sali Berisha sa i përket
mbajtjes së protestës së radhës. Çfarë pritet të ndodhë? Ne pam protestën e ditës së hënë të demokratëve përballë kuvendit të Shqipërisë, për cilën më pas mbështetësit lëvizën pikërisht drejt banesës Zotit Berisha. Çfarë do të sjellë të paktën data 20 shkurt dhe si është menduar të jetë ky aksion dhe kjo protest? Po, protesta e zhvilluar këtë javë ka qenë, nëse mund ta quajmë, para test i datës 20 shkurt. Me 20 shkurt Zoti Berisha, po herë të vërtetës në një vendim e të papritur, lajmëroi protestën e radhës të opozitës. Pra, nuk dihet pse pikërisht data 20 shkurt? Ka lidhje me të shkuarën, sigurisht ka lidhje me protestat antikomuniste që janë mbajtur në vitin 1990, pra me 20 shkurt rrëzimin e bustit të diktatorit Enver Hoxha, që nuk do të ketë një rrëzim tjetër të bustit. Pra qartazi, ajo që është interesante të data 20 shkurt si Klajda, është që Zoti Berisha të pakten me aq informacione sa unë kam mundur të mledh pranë Partisë Demokratike, ka marrë këtë vendim pa u konsultuar, nëse mund ta quajmë, me strukturën drejtuese të Partisë Demokratike, që ka të rregon edhe një herë që Zoti Berisha, pavarësisht që është izoluar në shtëpi dhe nuk e kalon dot pragun e banesës së tij, ende ka fuqi vendimmarrëse të plota brenda strukturës së Partisë Demokratike. Është pikë pyetje nëse grupimi i Gazetën Bardhit e do të përfshihet në protestën datës 20. Se Zoti Bardhi paktën deklaratat ka thënë se do të jetë në çdo protestë organizuar. Po, absolutisht Zoti Bardhi ka thënë që do të jetë në çdo protestë organizuar kundër qeverisë së kryeministrit Rama, por duhet theksuar se kjo është një protestë e thirrur nga grupimi nga Sali Berisha personalisht, pa pata kurtësin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pasi ne kemi parë në javët dhe muajt e kaluar që vendimet kryesore për sa i përket opozit bërjes, pra të bërjet opozit, janë marrë në mbledhjet e grupit parlamentar, por kjo datë nuk është diskutuar në asnjë prej mbledhjeve të grupit parlamentar. Gjithsesi do ta shohim në ditët në vim qasjen që do të ketë si grupimi Bardhit, por edhe struktura tjetër Partisë Demokratike, pasi organizimi i protestës kombëtare sigurisht kërkon burime njërzore të dilet në teren dhe të ftohen qytetarët për të protestuar në bulevardin dëshmore të kombit me datën 20 shkurt. Ne pam paktën protestën e SH-nës, ishte një numër i konsiderueshëm nëse e themi të mbështetësve që morën pjesë. Janë këto proteste, prite që të kishte ndoshta një lloj reagimi qytetar, momenti kur ne pam atë shfaqen të deputetëve me gardën e Republikës, mos lejimin e tyre brenda parlamentit. Protestat, këto proteste që janë organizuar muajt e fundit, tani për hir të së vërtetës, nuk është që kanë pasur shumë pjesëmarrës në numër, por dhe nuk kanë qenë të organizuara. Pra, Partia Demokratike është konsciente që nuk mund të mbledh më shumë njerëz sesa kaq në këto kushte, pasi për hir të së vërtetës nuk ka organizim të mirëfill. Pra, protesta 20 shkurtit po është një test, pasi është një protestë e lajmëruar një muaj përpara, ndërsa protestat që bëhen çdo natë te balkoni i Berishës janë dy javë. Pra janë protesta spontane që thirrën sot për nesër dhe sigurisht njerëzit kanë edhe hallet e tyre, punët e tyre dhe sundarin çdo natë te shtëpia e Sali Berishës për të protestuar. Protesta 20 shkurtit po është një test për grupimin e rithemelimit dhe për opozitën se a kanë numra pas vetës, a ka qytetar mjaftushëm për t'i bërë presion qeverisë dhe majorancës që të frenojnë në gjithë këto vendime që është duke i marrë që opozita e konsideron si antikushtetuese. Dhe një pyetje të fundit dhe duhet ndalem pak edhe tek Partia Demokratike Zyrtare. Kemi parë që Zoti Bashkë avion takimet me kuvendet zgjedhore në Tiranë, duke të ndoshta i pashqetësuar me aksionin të dhe opozitës nga ana tjetër. Zoti Basha qarta, si domthon, nuk e ka fokusin fare në gjërat e vogla që nuk e ndodhë. Por përgatitet për zgjedhje, Zoti Basha? Zoti Basha është duke përgatitur për zgjedhjet e Partisë Demokratike fillimisht në të gjithë Shqipërinë, pra ka nisur riorganizimi i Partisë Demokratike në 61 degës e Shqipërisë, ka nisur me Tiranën, ku Zoti Basha në çdo ditë pjesëmarrës dhe mban fjalën e tij përpara anëtarëve të Partisë Demokratike. Ditën e sotme ka paraqitur një amendament të madh për ndihmën e Kosovës, pra për t'i dhënë 5 milion euro ushtrisë së Kosovës si ndihmë financiare nga ana e Shqipërisë. Ne kemi parë qartazi që fokusi i Bashës është në arenën ndërkombëtare, pasi dhe të gjithë konferencat për shtyp që Zoti Basha
kam bajtur muajin e fundit, për shembull, ja kanë nisur me situatën e tensionuar në Kosovë për të kaluar tek lufta në Ukrainë dhe më pas ka folur për çështjet e brendshme të politikës së Shqipërisë. Ndaj duke si kur Zoti Basha ka një mënyrë tjetër të të bëjt politik, ja shereve të përdiqme... Strategi geopolitike në këtë rrasë, ko përmëndit? Është një strategi politike, unë nuk mund të them tani sa efektive është, por qartas një shkëputur nëse mund të quajmë pak nga katundi jonë nëse mund të quajmë shumë i brendshëm se çfarë është duke ndodhur në parlamentin e Shqipërisë dhe në vendin tonë.